Masakrohet me thik një mjek am nga Shkupi, kolegët e tij do të protestojnë të hënën, ndërka qoda e mjekve kërkon zbardhjen e vrasjes. Analiza e Institutit Arben Xhaferi tregon se përfaqësimi i komuniteteve është përmbushur 67%, nëse ecet me këtë ritëm do duhen edhe 33 vjet për barazi. Pagat e funksionarëve sërish do të ngrihen, qeveria uli koeficientin e përllogaritjes, por është rritur paga mesatare. Kandidatët për president deri në fushat nuk guxojnë të harxojnë para nga llogaria e transaksionit. Të ndëruar shikues, përshëndetje, një mjek am është gjetur i vrarë në makinën e tij në një parking pranë poliklinikës Zhelezara, ku dhe e kishte ordinancën e tij. Mjeku Aco Tropovski ishte sulmuar me thik dhe në trup kishte 9 plagë. Trupin e pajet të mjekut gjeti i biri, cili kishte shkuar ta kërkonte pasi ai nuk ishte kthyer nga puna. Policia dhe prokuroria po mbledhin provat për të gjetur autorin e krimit dhe shkaqet e vrasjes makabër. Një ngjarje e rënd ka ndodhur mbrëmë në Shkup, ku rreth orës 23 mjeku am Aco Tropovski është gjetur pa shenja jete. I ndjeri ka qenë me plak të shumta me thik në veturën e tij të parkuar në një parking afër poliklinikës Zhelezara nga djali i tij. Bëhet fjalë për një mjek që kishte një ordinancë private dhe është 67 vjeçar. Rastin e ka konfirmuar edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme, nga ku thonë se po merren masa për zbardhjet e rastit. Më datë 21 mars 2024 në orën 23:09 minuta, në SPB Shkup është raportuar se atë 67 vjeçar nga Shkupi në automjetin e tij Kia me targa të Shkupit, në parking afër ish klinikës Zhelezara, është gjetur me plag në përtrup. Ai është gjetur nga djemtë e tij, të cilët kanë nisur ta kërkojnë pasi ai nuk është kthyer nga puna në shtëpi. Mjeku i urgjencës ka konstatuar vdekjen. Njëjt deklarojnë edhe nga Prokuroria Themelore Publike Shkup, të cilet mbrëm po ashtu kanë kryer mbikëqyrjen në laçën Zhelezare në Shkup, aty ku ka ndodhur vrasja. Prokurori publik ka lëshuar urdhër për obduksion si dhe urdhër për grumbullimin dhe analizimin e të gjitha gjurmëve të gjetura në vendjarje dhe sigurimin e pamjeve të videovëzhgimit, po ndërmerren masa për zbardhjen e rastit. Ndërkaq, në lidhje me këtë rast tragjik, ka reaguar edhe kryetarja e sheshatës së mjekëve privat familjare, dr. Lilia Çollakova Dervishova, e cila ka thënë se bëhet fjalë për një mjek të mirë, me përvojë të madhe dhe të gjithë janë të trënditur nga tragjedia. Mjekët am janë të tmerruar nga rasti ku kolegu i tyre u gjeti vdekur me 9 plak thike në trupin e ti në një parking në Shkup në një shenjë revolte. Shoqata mjekve privat am njofton se do të kenë në fakt të hënën, nuk do të punojnë nga ora 12 deri në orën 16, dhe oda mjekve ka dënuar vrasën e mjekut dhe kërkon nga institucionet kompetente zbardhjen e menjëhershme të rastit. Nga oda mjekve theksojnë se humbja një mjeku është edhe humbje e gjithë sistemit shëndetësor. Mjekët am nuk do të punojnë të hënën nga ora 12 deri në ora 16 në shenjë revolte, pasi të njëjtë në mbrëmje kolegu i tyre u gjeti vdekur në parkingun përballë poliklinikës Zhelezara. Deklaroi kryetarja e shoqatës së mjekëve am, Lilia Çollakova Dervishova. Jemi të shokuar nga ky akt i tmerrshëm. Bëhet fjalë për kolegun ton dhe profesionistin, i cili të gjithë jetën ja ka kushtuar punës. Çfarë duhet të nënkuptoj kjo? Që duhet të friksohemi nëse dikush që nuk është i kënaqur për disa arsye me punën ton, mundet pas orëve të punës t'i vë në rrezik jetën tona. Ne do ta shprehim revoltën ton dhe nuk do të punojmë të hënën nga ora 12 deri në orën 16. Ajo theksoi se është e nevojshme të miratohet ligji për veprimtarinë mjekësore që do të përcaktojë sakt kushtet, të drejtat dhe detyrat e mjekëve. Edhe oda e mjekëve ka dënuar vrasjen e mjekut dhe kërkon nga institucionet kompetente zbardhjen e menjëhershme të rastit. Theksojmë se asnjë lloj dhune në shoqëri nuk duhet toleruar, sepse dhuna nuk është mënyra e duhur për zgjedhjen e problemeve. Kërkojmë që institucionet kompetente të veprojnë urgjentisht për këtë rast dhe të marrin të gjitha masat e nevojshme për të përcaktuar rrethanat në të cilët ka ndodhur ngjarja. Humbja e një mjeku është edhe humbje e gjithë sistemit shëndetësor, thonë nga oda e mjekëve.
Policia ka ndaluar përmbaruesen Vesna Kimovska, pasi dhja jo ka sulmuar një polis derisa po merrin pyetje në stacionin policor në Kërçove, thirrur pas raportimit për sulm ndaj gazetarit Furkan Saliu. Nga ministria brendshme bëjnë ditur se Kimovska ka sulmuar policin dhe ka shkatruar materialin zyrtar pasi mbrëm para mesnatës është ndaluar nga policia. Ajo paraprakisht e kishte sulmuar fizikisht gazetarin nga Shkupi Furkan Saliu në rrugën Trajçe Stresovski në Kërçov dhe i kishte dëmtuar pajisje zyrtare. Pas dokumentimit të plot të rastit ndaj saj do të bëhet kallëzim përkatës, thuhet në njoftimin e policisë. Analiza e Institutit për Politika të Arben Gjaferi tregon se indeksi përvajsimit të drejt të komuniteteve në nivel të përgjithshëm të sektorit publik tregon se Maqedonia e Veriut ka përmbushur në mas për 67% parimin e përvajsimit të drejt dhe adekuat. Nëse trendi aktual vazhdon, atëherë përvajsimi adekuat i komuniteteve do të rritë për 33 vjet ose rreth vitit 2055. Në pozitat udhëheqëse, përvajsimi adekuat i komuniteteve do të rrihej pas 26 viteve, apo rreth vitit 2068. Parimi i përfaqësimit të drejtë dhe adekuat i komuniteteve në nivel të përgjithshëm të sektorit publik është realizuar në mas prej 67%. Në vitin 2014 ka qenë 59%, që i bie të ketë një përmirësim prej vetëm 1% në vit. Shqiptarët kanë qenë vazhdimisht dukshëm të nën përfaqësuar, por gjatë 8 viteve të fundit, përfaqësimi shqiptar është përmirësuar me rreth 1% në vit. Këto janë gjetjet në analizën e Institutit për Politika Publike Arben Gjaferi dedikuar përfaqësimit të komuniteteve dhe të grave në sektorin publik të Maqedonisë së Veriut, bazuar në të dhënat e barometrit të përfaqësimit të drejtë të institutit. Me trendin aktual sipas tyre, përfaqësimi adekuat i komuniteteve në pozita udhëheqëse do të arrihet pas 46 viteve ose rreth vitit 2068. Në pozita drejtuese, niveli përmbushjes së përfaqësimit të drejtë të komuniteteve në pozita udhëheqëse ishte 54% në vitin 2022, krahasuar me 45% në vitin 2014. Pra gjithashtu ka një përmirësim prej 1% në vit. Ka një tendencë të përgjithshme përmirësimi, pasi indeksi lëviz nga 5.9 në vitin 2014 në 6.7 më 2022, duke pasur parasysh atë që përfaqëson indeksi. Një mënyrë për të menduar për këtë është se në vitin 2014 përfaqësimi ishte 59% e përfaqësimit adekuat, ndërsa në vitin 2022 ishte 67%. Gjatë një periudhe 8 vjeçare, përmbushja e parimit të përfaqësimit të drejtë përmirësua për 8% ose 1% në vit. Indeksi gjinor sipas analizës së institutit është më i ulët se indeksi i përgjithshëm. Kur është fjala për indeksin gjinor për postet drejtuese, ai është disi më i ulët se indeksi i përgjithshëm, por shumë afër një gjendje ideale. Indeksi i leadershipit u përmirësua nga 9.1 në 2020 në 9.6 në 2022. Ky është një përmirësim prej 5% gjatë 3 viteve, pra me një ritëm më të shpejtë se indeksi i përgjithshëm i përfaqësimit gjinor. Sipas tyre është shqetësuese që përfaqësimi i romëve është ulur nga viti 2014 në vitin 2022, kurse komuniteti serb dhe ai vle janë dukshëm të mbipërfaqësuar në pozita udhëheqëse dhe këto trende kanë qenë rritje në periudhën 2014-2022. Ky projekt i mbështetur nga Bashkimi Evropian ka mbledhur të dhëna për përfaqësimin e komuniteteve dhe të grave në institucionet publike në periudhën 2014-2022, bazuar në raportet e avokatit të popullit. Indekset e përfaqësimit të drejtë kalkulohen sipas strukturës demografike të popullsisë, bazuar në regjistrimin e popullsisë së vitit 2021. Edhe pse qeveria uli koeficientin e përdorëritjes pagave të 157 funksionarëve, pagat e tyre në vend që të ulen sërish do të ngriten, sepse paga mesatare bruto neto është rritur me 15%. Koeficientin më të lartë ka drejtori i Agjencisë për Siguri Kombëtare, i cili merr një pagë prej 2294 euro, ndërsa më pas vjen koordinatori për zbatimin e programit qeverisë. Qeveria e Maqedonisë së Veriut në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare ka ulur koeficientët për pagat e funksionarëve, por megjithatë pagat nuk do të ulen, por përkundrazi do të rriten. Pavarësisht uljes së koeficientëve të përllogaritjes së pagave, zyrtarët nuk do të mbeten me duar bosh. Pagat e tyre nuk do të ulen, por mund të rriten,
sepse paga mesatare bruto neto është rritur me 15%. Paga mesatare bruto në vitin 2022 ishte 27.627 denar, dërsa në vitin 2023 ka rritur në 54.916 denar. Koeficientit më të lartë ka drejtori Agjencisë për Siguri Kombëtare, i cili merr një pagë prej 2.294 euro, ndërsa më pas vjen koordinatori për zbatimin e programit të qeverisë, që këtë pozitë ka ish shefi i kabinetit të ish kryeministrit Dimitar Kovacevski, Martin Popov, me pagë mbi 2.000 euro. Qeveria ka ulur koeficientin për përllogaritjen e pagave të 157 zyrtarëve, sipas vendimit të publikuar në Gazetën Zyrtare. Bëhet fjalë për zyrtar që qeveria emëron. Me këtë vendim, ulen koeficientet për sekretarin e përgjithshëm të qeverisë, zëdhënësat e qeverisë, koordinatorët kombëtar dhe zëvendësat e tyre. Drejtorët administrativ, drejtorët e inspektoriateve, komisioneve shtetërore, agjensive e fondeve dhe drejtorët e burgjeve. Sipas vendimit të publikuar në Gazetën Zyrtare, koeficientet për zyrtarët e emëruar nga qeveria tani variojnë nga 1.91 deri në 3.48. Koeficienti më i ulët prej 1.91 është për zëvendës drejtorët në disa agjensi të caktuara, ndërsa më i larti prej 3.48 është për drejtorin e Agjencisë së Sigurisë Kombëtare. Pasti me 3.40 është koordinatori kombëtar për monitorimin dhe zbatimin e programit të qeverisës, kryetari dhe antarët e këshillit inspektues. Koeficient mbi 3 kanë edhe sekretari i përgjithshëm i qeverisë, drejtori i zonave të zhvillimit të teknologjik, zëvendës drejtori i Agjencisë për Siguri Kombëtare, drejtori i Agjencisë së Investimeve të Huaja dhe zëvendësi i tij. Drejtori i Agjencisë për Investime të Huaja e ka koeficientin e pagës prej 3.13, drejtori aktual Zylfia Dili, i cili ka 20 vite përvojë pune, do të marrë edhe 10% rritje nga përvoja e punës. Kjo do të thotë se paga e tij bruto është mbi 189.000 denar, respektivisht 23.000 denar ose 2.000 euro në muaj, vendosën në llogarinë e tij bankare. Të njëjtën pagë merr edhe drejtori i zonave të teknologjisë zhvillimore Jovan Despotovski. Por as ligji dhe as vendimi i qeverisë nuk i përfshin drejtorët e institucioneve të AEK, MNAV, Agjencisë së Rrugëve Shtetërore, EMV, MEPSO, dhe njësër institucione tjera në të cilat të drejtorët marrin paga disa mijëra euro. Ish-kryeministri Kovacevski disa herë ka thënë se nuk mund të ketë paga më të larta se presidenti i shtetit, kryeministri dhe kryetari i kuvendit, duke ju referuar kompanive më të pasura, të cilat kanë burime të tjera të financimit përveç buxhetit, kështu që edhe pse qeveria i emëron drejtorët, pagat e tyre janë sipas marrëveshjeve të tjera ose janë të përcaktuara nga bordi i drejtorëve. Kandidatët për president deri në fushat nuk guxojnë të harxojnë para nga llogaria e transaksionit dhe munden të mbajnë vetëm një ngjarje. Numri rendor i kandidatëve dhe pamja fletë votimit do të dihet më së vonë deri më 28 mars, kur duhet të mbahet shorti në KSZ. Kandidatët për president deri në fushat nuk guxojnë të harxojnë para nga llogaria e transaksionit dhe munden të mbajnë vetëm një ngjarje në ditë. Kandidaturat për president të shtetit tashmë janë konfirmuar dhe në pajtim me ndryshimet në kodin zgjedhor, nga momenti i vërtetimit të listave të kandidatëve deri në fillimin e fushatës zgjedhore më 4 prill, pjesëmarrësit në fushat nuk guxojnë të harxojnë mjete nga llogaria e transaksionit që janë të dedikuara për fushat zgjedhore. Të njëjti gjithashtu kanë të drejtë të organizojnë nga një ngjarje publike për promovimin e listave të kandidatëve të konfirmuar dhe për programe zgjedhore. Në nenin 69 të kodit zgjedhor është theksuar se për fushat zgjedhore, konsiderohet tubimi publik dhe ngjarje të tjera publike të organizuara nga pjesëmarrësi në fushatën zgjedhore, ekspozimi publik i posterave, video prezantimet në vende publike, prezantimi në media dhe në internet, shpërndarje materialeve të shtypura dhe prezantimi publik i kandidatëve të konfirmuar nga organet kompetente zgjedhore dhe programet e tyre. Kurse në paragrafin 2 thuhet se fushata fillon 20 ditë para ditës së zgjedhjeve dhe në raundin e parë dhe të dytë të votimit nuk duhet të zgjasë 24 orë para zgjedhjeve dhe ditën e zgjedhjeve. KSZ-ja të njëjtën konfirmoi kandidaturat për president të RMV-s të paraqitura nga Stevo Bendarovski, mbështetur nga LSDM, Stefçi Akimovski mbështetur nga GROM, Maksim Dimitrievski nga Partia Aznam, Arben Taravari nga Koalicioni Opozitar Shqiptar Vlen, Biljana Vankovska Svetkovska nga Levica, Bujar Osmani nga BDI dhe Gurdana Siljanovska Davkova nga VMRO-DPMNE.
Kandidatët Jakimovski dhe Taravari duhet të dorëzojnë në KSZ një numër unik tatimor dhe llogaritë të transaksionit brenda 48 orëve. Numri rendori kandidatëve dhe pamja flet votimi do të dihen më së vonë më 28 mars, kur duhet të mbahet shorti në KSZ. Ministri i punëve të brendshme Panche Toshkovski informoi se gjykata administrative ka anuluar 3 vendime të qeverisë me të cilat, si thot ai, në mënyrë të kundërligjshme ishin anuluar vendimet që ai si ministri ka sjellë në kuadër të Ministrisë së Brendshme. Ministri i punove të brendshme, Panche Toshkovski, njoftoi se gjykata administrative ka sjell aktgjykime me të cilat anulohen 3 vendime të kundërligjshme të qeverisë. Përmes platformës së tij në Facebook, ka bërë të ditur se bëhet fjalë për formimin e komisioneve të vendosjes dhe një telegram për realizimin e një konkursi të brendshëm për plotësimin e venteve vakante në MPB, të miratuara nga vetë ai, të cilat në mënyrë të kundërligjshme janë anuluar nga qeveria. Në të vërtet, gjykata administrative ka vlerësuar se organi i paditur, gjegjësisht qeveria, me rastin e marrjes e vendimeve të kontestuara, ka shkelur rregullat e procedurës të prapara me nenin 48 të ligjit për qeverinë. Qeveria, siç bëhet e ditur, është marrë me vlerësimin e ligjshmërisë edhe pse ka qenë e obliguar që të udhëzojë palët në këtë çështje kontestuese, të zgjidhin para Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, i cili është i obliguar që brenda 24 orëve të marrë vendim dhe t'ia përcjellë ministrisë. Me aktgjykimet e nxjerra në këtë mënyrë, siç njoftoi ministri, gjykata administrative konfirmon se aktet përkatëse të sjellën nga ana e tij janë në pajtim me ligjin, ndërsa qeveria ka vepruar në kundërshtim me ligjin, duke zbatuar gabim të drejtën materiale. Për më tepër, Toshkovski thotë se këto vendime janë dëshmi se vendimet e tilla të qeverisë kanë vetëm prapavi politike dhe lënë njollë të zezë në gjithë organizimin e zgjedhjeve demokratike, korrekte dhe të lira. Zvendës ministri i plotësuesi punëve të brendshme Mirko Bojmacaliev ka njoftuar se kanë mbetur 400.000 formular të ri për letër njoftime dhe se proceset në atë pjesë janë duke vazhduar. Megjithatë, ai sugjeroi se ai ishte informuar nga shërbimet administrative në Ministrinë e Punëve të Brendshme në nivel shtetëror se problemi me miratimin e dokumenteve personale ende nuk është zgjidhur nga zyra e ministrit. Numri i dokumenteve të pamiratuara arrin mbi 50.000 dhe gjatë ditës së sotme do dërgojë edhe një letër për takim me kryesinë e shërbimeve administrative dhe ministrin Toshkovski për të tekaluar këtë problem, tha Bojmacaliev. Po mbyllim të ndruar shikues këtë edicion të lajmeve këtu për të takuar sërish me lajmet qendrore në orën 18:55. Qëndroni me televizionin Shenja.